Mirë se u gjej të gjithëve. Jemi sërish së bashku si çdo ditë orë 17 këtu në ekranin e televizionit Klan. E ftuara që do të vi pas pak në studion tonë është një personazh i njohur televiziv, në fakt e shohim në panele të ndryshme, teksa ajo jep opinionet e saj gjithmonë të drejtë për drejta, shumë karizmatike në fakt, është gazetare në profesionin e saj, gjithashtu pedagoge në departamentin e gazetarisë në Universitetin e Tiranës, por ndërkohë dhe një grua aktiviste prej shumë kohësh tashmë në mbrojtje të drejtave të grave, por edhe të burrave. E kemi parë pra vazhdimisht në panele të ndryshme, në programe të ndryshme debatesh, ku ajo është një nga më të zonjat, nga më të fortat në debat, por sot do ta njohim ndryshe, do ta njohim në një profil edhe më privat, është gjithashtu bashkëshorte dhe nënë e 2 fëmijëve. Do të vinë në studion ton Iris Luarasi, presim. Përshëndetje, edhe për mua është shumë kënaqësi të jem gjithmonë këtu. Falenderoj. Sot do ta kemi Irisin paksa ndryshe, jo për të folur më për temat sociale apo politike në cilat ti gjithmonë ftohesh për të dhënë. Po, kjo është e vërtetë, në fakt mua ky format më pëlqen më shumë nga të gjitha formatet e tjera. Sepse këtu është më e thjeshtë, ndoshta të flitet për veten apo për të tjerët. Si mendon? Në fakt mendoj që e kam kollaj të flas edhe për veten. Sigurisht që është më e thjeshtë flasësh për tjerë. Për të tjerë, të vërtet. Është më me pak përgjegjësi, jo me pak përgjegjësi, por le të themi më me pak emocion. Është me pak emocion, absolutisht. Jo shumë objektive, kurse kur je vetë, besojnë edhe emocionet. Sigurisht, ka gjëra që ti do t'i thuash, ka gjëra që nuk do t'i thuash, kështu që je dy fish më e kujdesshme. Për tjerët, nuk them që njerëzit nuk janë të kujdesshëm kur flasin, po është më e thjeshtë të gjykosh për tjerët sesa për veten tënde. Bukur. Irisi është ndërkohë, unë e thash edhe më herët, prej shumë vitesh tashmë gazetare, je pedagoge që në vitin 95, Po, që në vitin 95. Shumë vite dhe çuditësisht ke hequr dorë nga Kjo është e vërtetë. Vjet në fakt mora një vit që quhet nga ato që ne fakulteti quajmë sabbatical, pra ti merr një vit pushim nga fakulteti. Edhe shijova shumë, po ndërkohë më mungoi edhe kjo pjesa me studentët, kështu që patjetër u riktheva me shumë qejf. Pedagoge e brendshme apo jashtme? Po, e brendshme pra. Kam 22 vjet tani që jam pedagoge e brendshme. Ndërkohë paneliste, vazhdimisht ne të shohim në programe të ndryshme televizive, çështje sociale, çështje politike, një debatuese vërtet e fortë, mama e 2 fëmijëve, bashkëshorte, të del koha për t'i bërë të gjitha. E kujdesshme në lukun tënd, domethënë duket që asnjëherë duket që shpenzon kohë, ndoshta për t'u kujdesur, asnjë ditë paktën nuk të shohim që të kesh çeduar ndo pak. Jo edhe aq, mendoj që merita për këtë i takon Ojvarës. Ma ka marrë dorën për 1 orë më bën gati për çdo gjë. Kështu që i dedikon kohë si të del koha për t'i bërë të gjitha, edhe me ato që përmenda pak më herët. I dilet? E vështirë, unë nuk them që është e thjeshtë, po njeriu kur ka dëshirën e mirë për t'i bërë gjërat, i bën. Ka ditë të tëra që them nga do ta filloj sot, pastaj them merrem me ngadalë Iris, bëj nga një gjë në kohë edhe pastaj çfarë ngelet do marrin drejtim. Ne kemi përgatitur një profil për Iris Luarasi, do ta shfaqim në këto momente ndërkohë që ne ulemi. Falenderoj edhe një herë që ke ardhur. Faleminderit. E kemi parë shpesh herë të ftuar në studio televizive për të folur për çështje të ndryshme që prekin shoqërinë shqiptare, si ato të sferës sociale, por edhe politike. Iris Luarasi, pedagoge prej 22 vitesh në departamentin e gazetarisë, ka një profil të shtrirë në disa fusha. Lidhja dhe pasioni për gazetarin është i hershëm për Iris Luarasin. Fillimisht magjepsja ishte për radion, nis punë në të vetmen frekuencë të hershme Radio Tirana, ku edhe është njohur me bashkëshortin e saj. Si një nga nxënësit e cila arriti të përfundoi studimet e larta për letërsi me medalje Ari, ajo e kishte të lehtë të fillonte punë fillimisht si asistent pedagoge, e më pas si pedagoge e brendshme në departamentin e gazetarisë dhe komunikimit. Por Irisi është gjithashtu aktive në shoqërinë civile në mbrojtje të drejtave të njeriut. Prej vitit 1995, ajo është e angazhuar në mbrojtje të grave të dhunuara dhe aktualisht drejton 2 shoqata: Linja e Këshillimit për Gra dhe Vajza dhe shoqatën Linja e Këshillimit për Burra dhe Djem. Një grua karizmatike, e fortë dhe vendosur në ato që bën, Iris Luarasi është padyshim shembulli më i mirë i një gruaje të suksesshme në karrierë. Ky ishte profili i Iris Luarasit, gazetare që në fillim fare, pse
pse ke hyrë gazetarisë? Do të thënë, ka qenë dëshira jote që e vogël ose edhe gjatë kohës së studimeve për të bërë një gazetare në të ardhmen apo? Unë fakt kam studiuar për gjuletërsi, por dëshira për të qenë në gazetari absolutisht unë mendoj që është një dëshire të gjithë të rinjve, më duket ndonjëherë, veçanërisht në ato vite që kishte vetëm një radio dhe vetëm një televizion. Po sa atëherë profesioni gazetarit ka qenë shumë i rrallë. Profesioni ishte jashtëzakonisht shumë njohës, shumë interesant dhe në vitet 90 unë pata dhe fatin që të punoja me një njeri që sot nuk jeton më, edhe që doja ta falenderoja nga zëmra, Arian Dot Biba, një nga gazetarët e shkëlqyer të Radio Tiranës. Vërtet një gazetar shumë. Edhe një gazetar shumë i mirë, edhe një njeri i shkëlqyer. Ai në fakt u bë sebeb që unë hyra në Radio Tirana. Unë isha studente vitit parë në gjuletërsi edhe ai bënte programin në Radio Revista Letraro Artistike, kështu që më thiri për të bërë disa esej që kishin lidhje me veprat letrare që ai trajtonte në program, edhe kështu filloi lidhja ime me radion. Ndërkohë mund të them që isha edhe nga i grupi të rinjve të asaj kohe me fat, sepse ishte tamam koha që në Radio Tirana filluan emisionet e para live, emisionet e mëngjesit, emisioni paradites. Kështu që unë pata shansin të hyja në mikrofon live për të bërë emisionet e mëngjesit të asaj kohe. Edhe mbaj mend që ka qenë një periudhë e shkëlqyer e jetës time. Do me thënë aq e bukur se e dashuroj aq shumë gazetarin, dhe më erdhi keq pastaj që nuk isha mundësinë të isha studente gazetari, sepse gazetaria u hap si deg 2 vjet pasi unë isha studente. Por, pas 2 vjetësh të tjera, unë pata kënaqësinë që isha pedagoge. Pra, do të thënë që ka qenë një eksperiencë aq e fuqishme ajo në Radio Tirana, sa më pas të ftuan për të dhënë mësim pikërisht në universitet, në fakultetin e gazetarisë. Kështu që ishte një qef i jashtëzakonshëm për mua, sepse kisha ndërkohë edhe bagazhin e pjesës praktike, që u mendoj që çdo pedagogut gazetarisi duhet, po ishte edhe pjesa ti e shikoj që ishte pasioni i jetës time. Edhe në fakt unë kam një histori në ato vite, sepse në 95-ën më kanë hequr nga Radio Tirana. Të kanë hequr? Po, më kanë hequr nga Radio Tirana, ishte koha që unë me Enon bënim një emision. Eno është bashkëshorti, dhe e kam njohur në Radio Tirana, kështu që për këtë arsye i detyrohem edhe dashurinë e jetës së Radio Tiranës. Dhe ne bënim një emision në mëngjes, dhe një nga gjërat e veçanta që bënim në atë kohë, që tani është një gjë shumë komune, se po flas për vitet 94-95, ishte pasqyra e shtypit. Ne shkuam privatisht tek të gjithë kryeredaktorët e gazetave të asaj kohe dhe i kërkuam që na sillnin në Radio Tirana nga një kopje në mëngjes, herë që ne kishim emisionin. Edhe ishte një gjë që funksionoi në mënyrë të shkëlqyer, gjithë kryeredaktorët e gazetave ishin absolutisht shumë të interesuar, ju duke shumë intriguese ideja që titujt e gazetave do jepeshin në Radio Tirana, që atëherë ishte shumë e fuqishme sepse ishte i vetmja mënyrë për të informuar edhe TVSH-ja. Kështu që për këtë arsye në fakt unë kam hikur nga Radio Tirana për ato kokat e gazetave. Se filluan të lexoheshin të gjitha llojet e gazetave? Lexoheshin të gjitha gazetat, edhe ndërkohë që radioja, ndërkohë që ti mendoje që ishte çliruar ai shumë. Isha shumë e re dhe mendoja që kjo është i bën shumë mirë edhe Radio Tiranës, se tregon që është një institucion i pavarur, edhe këtu thuhet çdo gjë, nuk ka censur. Edhe në fakt ajo gjëja në fakt më ka shkatkuar një dhimbje shumë të madhe atëherë, sepse në 95-ën unë vërtet fillova punë si pedagoge në departament, që ishte një kënaqësi e jashtëzakonshme, por ishte një keqardhje e madhe sepse ndërkohë ti mendoje që thoje ky është profesioni që në fakt unë dashuroj edhe këtë nuk do kem mundësi ta bëj, sepse në atë periudhë, në 95-ën, ti nuk mendoje që për shumë pak kohë, do të krijoheshin kush e di sa do të krijoheshin kaq shumë radio dhe televizione të tjera dhe më dukej vetja kështu, domethënë një njeri pa shpresë fare, se ti thua pasionin e madh të jetës tënde dhe që ti di ta bësh, mendon që di ta bësh mirë dhe të pëlqen ta bësh, nuk e bëje dot. Edhe ishte tamam si vinë ndonjëherë gjërat. Në 95-ën unë dhe Eno ndërkohë bënim edhe një emision special që ka qenë një seri programesh me fakte dhe me dëshmi për drogën, për dhunën seksuale edhe për sidën, që ishin tema shumë tabu, po flas për 95-ën, ishin pothuajse të pa trajtuara, vetë kemi lexuar jashtëzakonisht shumë për të kuptuar gjithë problematikën. Ne morëm një çmim nga Fondacioni Soros, nga Qendra e Medias asaj kohe për emisionin më të mirë radiofonik të vitit.
Dhe në momentin që ti merr një çmim për emisionin radiofonik më të mirë të vitit, pushohesh nga puna. kështu që puna. Oke, këto janë histori të njohura nga njerëz të njerëzve të suksesshëm që pësojnë diçka të tillë në ndërkohë për të ndjekur një shtek tjetër, le të themi, dhe për të bërë rrugën e tyre drejt suksesit. U angazhove si pedagoge, vazhdon të jesh ende sot si pedagoge, kemi edhe foto të Irisit. Si është Irisi si pedagoge? Është shumë interesante se si e shikon ti se si rritesh edhe ti si pedagoge. Unë e fillova me shumë fat, sepse isha asistente një pedagoga amerikan për 2 vjet, dhe kjo për mua ishte në fakt fakulteti i vërtet i jetës. Kështu që i detyrojmë shumë edhe Rich McClear, që ishte atëherë rezidenti, këshilltari i Airexit në Shqipëri. Dhe për mua ishte një gjë fantastike që të rria afër ti dhe të mësoja të gjitha mënyrat se si ti merresh edhe jep me studentët, mënyrat e mësimdhënies, gjitha këto që nuk të mëson askush, edhe është një proces tjetër i vështirë kur ti kalon nga student në pedagog. Po e mbaj mend veten time të ashpër, edhe një pjesë studentëve. E mbaj mend, do të thënë që nuk je më e tillë. Në fakt nuk jam, jo. Kam ndryshuar shumë, sepse ti ndërkohë përpiqesh që në një farë mënyrë kurriere ta vendosësh një pjesë të studentëve që kanë pas moshatar. Qartë, për të vendosur autoritetin. Për të vendosur autoritetin, ti përpiqesh të bëhesh më e egër nga çfarë je në të vërtetë. Që ke qenë e ashpër? E ashpër edhe shumë kërkuese. Këtë pjesën e dytë vazhdoj ta kem akoma. Se nuk jam ndryshuar akoma. Po ndërkohë mendoj që edhe e drejtë. Për shembull, një nga gjërat që e kishin jashtëzakonisht shumë siklet studentët e asaj kohe që punonin, për hir të vërtetës, atëherë kishim klasa të tëra që ishin gazetarë në të njëjtën kohë, se ishte një uri shumë e madhe në treg për të pasur reporter. Ishte pjesa që ti nuk bëje asnjë dallim ndërmjet një njeriu që vinte në shkollë dhe nuk vinte në shkollë. Unë për mua kjo ishte jashtëzakonisht shumë e rëndësishme. Domethënë, kishte student që ishin absolutisht aq shumë të përkushtuar, edhe që të vinin aty në të ftohtë, në dimër, në shi, në ato të nxehtin e verës. Dhe unë mendoj që patjetër duhet ketë një trajtim ndryshe të një studenti se ti për atë punë je aty. Përveç pjesës së njohurive, që është një detyrë e madhe që ta vlerësosh, është edhe pjesa e përkushtimit që ata kanë gjatë orës mësimit. Kështu që gjithmonë, për shembull, kjo pjesa më ka vënë një çik në probleme me studentët që punonin atë periudhë, që nuk vinin fare, për shembull. Dhe kur më thonin që e di që ti e ke shumë inat atë studentin, po të lutem, thonë, po pse e kam unë inat, ai nuk vjen orën time mësimit, unë se kam inat fare, s'm krijon asnjë problemi, është problemi i tij se nuk do marri klasën, nuk kisha asnjë inat. Po, ai ka ardhur për këtë punë apo jo? Eksakt. Ndërkohë ka student që ish studentët tu që sot janë bërë emra të njohur, të suksesshëm në fushën e gazetarisë? Plot. Shumica e studentëve të gazetarisë për fat të mirë janë reporter me emër, janë kryeredaktor, janë drejtues programesh. Një pjesë të mirë të tyre unë i kam miq edhe shok. Kolegë sot. Përveç se koleg, po miq edhe shok, që është akoma edhe një hap më tutje, edhe shumë kënaqësi. Është shumë qef që ta shohësh se si rriten njerëzit përpara syve të tu, ti ke një ndjesi kur ata janë student, një pjesë e intuitës ndonjëherë u të gabon dhe mendon që janë një pjesë atyre studentëve që ti shikon auditor dhe që ti mendon që patjetër do bëhen një gjë e rëndësishme më mbrapa. Edhe kjo është një pjesë e kënaqësisë shumë të madhe kur të realizohet. Bukur. Me siguri ndoshta e ke pasur edhe nëpër panele të ndryshme, sepse në fakt duhet kaloj tek momenti tjetër që Irisin e sot e shohim si një nga emrat më të njohur në panelet e ndryshme televizive, në përgjithësi në programet e debateve. Të shohim jemi këtu në opinion, ku ti je prezente shumë shpesh me opinionet e tua, kryesisht në temat sociale dhe politike. Si është të jesh në një program debati, ku ke gjithmonë dikë përballë me cilin ka një diskutim, ka një debat, i cili kalon nga njëherë edhe etikën, gjendesh nga njëherë përballë edhe situatave të tilla. Na e përshkruaj pak atë moment, si ndjehesh, si e përballon, çfarë mendon kur tjetri te kalon masën? Në fakt nuk është fare kënaqësi që ti të gjendesh në një moment debati ku njerëzit te kalon masën. Edhe nuk mendoj se askujt t'i jep kënaqësi. Mendoj që edhe audiencën madje kjo e shqetëson nga ana tjetër e ekranit. Nuk është absolutisht e lehtë, sepse ka shumë njerëz që mendojnë që kjo është gjëja më e thjeshtë. Ti thjesht mendon për një fustan, zbukuron, bën make-upin edhe shkon në studio. Për shumicën e temave, absolutisht ti duhet lexosh. Edhe nëse nuk lexon është një gjë e pamundur.
Kështu që kjo kërkon një lloj angazhimi të veçantë, veçanërisht në fusha ku ti nuk është se ndihesh 100% komode, për shembull, që edhe të ndodh që ti jesh edhe në të tilla panele, pavarësisht se unë në fakt preferoj shumë që në panelet që nuk kam një lloj ekspertize të mos jem, sepse nuk do doja që të bëja në një gafë dhe pastaj ti ta vuash. Kur je në këto debatet e nxehta, nganjëherë edhe njëherë mbetemi aty kur tjetri kalon masën, si mendon, cila është sjellja më e duhur? Ti përgjigjesh flak për flak tjetrit, apo... Unë mendoj që ajo varet gjithmonë nga momenti. Ta lësh ashtu dhe ndoshta ti lësh njerëzit të gjykojnë. Mendoj që varet nga momenti. Do me thënë, ka raste që në një debat të tillë unë e toleroj, edhe them që njerëzit janë të aftë për të gjykuar, edhe të gjykojnë ty, gjykojnë edhe atë tjetrin që nuk i vë fre gojës. Ka momente që ty të kap grinti i debatit, edhe sigurisht që në tilla raste unë përgjithsisht jam risposta pagata. Po nuk është fare kënaqësi, edhe kjo është një lloj impenjimi, do me thënë sa gëzim edhe qef është që ti jesh pjesë e paneleve edhe e debateve, ku ti ke një zë edhe ke një ekspertizë dhe ke se çfarë të thuash. Po aq e pakëndshme është pastaja kur te kalohet etika, edhe për fat keq në Shqipëri ka shumë kakofoni debatesh, edhe ka shumë raste ku etika te kalohet, dhe ti nuk ke asnjë lloj kontrolli mbi këtë gjë, se ti nuk mundet që të kesh kontroll mbi atë që do thonë njerëzit që janë përballë. Po ty vetë personalisht, pikërisht kur të kap kjo grinta e debatit, si e tham në mënyrë shumë elegante, të ka ndodhur në fakt që edhe ti vetë nga njëherë të humbasësh kontrollin në debat? Patjetër, patjetër. Për shembull, e mbaj mend kam qenë në një debat me Rezartun, Delisulën, edhe ka qenë diskutimi për këto kontrollet që bënte policia në klubet e natës. Dhe në një moment Rezarta që më tha zysha se ti tani ka qenë në për këto klubet e natës jashtë shtetit shite drogë. I thash unë aty ku ke qenë ti ndoshta se ke ato që kam qenë unë. Edhe e fyeva në fakt, edhe pastaj më erdhi keq domethënë që ndodhe kjo, sigurisht që i thash më mbrapa i kërkova ndjes, po ajo që ndodh në ekran edhe pavarësisht se ti e rregullon marrëdhënien tënde më mbrapa, është një gjë në fakt që është pak e shëmtuar, edhe kjo ka qenë një nga ato gjërat që unë nuk ka ardhur fare mirë që e kam bërë, domethënë sepse njerëzit kanë personalitetin e tyre, kanë dëshirat e tyre, qefet e tyre tek e fundit, edhe ti askushi për ta gjykuar këtë gjë, pa asnjë lloj diskutimi. Dhe kjo vlen për të gjithë. Edhe kjo vlen absolutisht për të gjithë. Të gjithë janë askushi kur bëhet fjala për gjykuar tjetrin. Eksakt. Absolutisht. Mirë, do të kalojmë tek disa foto të tjera të cilat na prezantojnë momente të tjera të punës së Iris Luarasit, e aktivizuar gjithmonë në shoqata. Shoqata të ndryshme shumë herët në mbrojtje të grave, por edhe të burrave, sepse aktualisht e aktivizuar në 2 shoqata, që është linja e këshillimit për gra dhe vajza, dhe po kështu linja e këshillimit për burra dhe djem. Për burra dhe djem. Edhe burrat kanë nevojë apo jo për mbështetje? Në fakt duket sikur është në mbrojtje të burrave, në fakt nuk është në mbrojtje të burrave. Domethënë dhe linja e këshillimit për burra dhe djem është e ndërtuar për të ndihmuar gratë që janë viktima të dhunës, sepse aty ofrohet asistencë edhe terapi për ata burra që dhunojnë gratë. Këshilluesit që... Cilët janë ata që marrin në telefon, se kur thua linja e këshillimit duket sikur ka një numër telefoni në dispozicion, në fakt, kur ka nevojë. Po, ka një numër telefoni që është në dispozicion. Dhe janë ata burra në gjendje për të kërkuar ndihmë kur e kuptojnë që nuk e kanë veten në kontroll dhe dhunojnë gratë e tyre? Jo, do duhet shumë vite, mendoj unë, që në Shqipëri të ngrihet ky nivel ndërgjegjësimi që shumë vite. Për hir të së vërtetës kemi pasur pak raste, kemi 3-4 raste që kanë ardhur absolutisht me dëshirën e tyre. Ka raste që vinë me insistimin e partnereve, ose me insistimin e prindërve. Shumë kemi një djalë që e kanë sjellë në mënyrë të vazhdueshme prindrit, që ka një problem destruktiv që shet gjëra nga shtëpia, bëhet i dhunshëm me prindrit për shkak të problemeve që ka me varësinë ndaj drogës. Kemi për shembull një djalë që e ka sjellë dhe e ka referuar e fejuara, dhe punohet jashtëzakonisht shumë me ata që gjykata i dënon, qoftë me urdhër mbrojtje, qoftë me urdhër mbrojtje të menjëhershme. Ndërkohë këshilluesit e linjës këshillimit për burra dhe djem punojnë në mënyrë të vazhdueshme në burgje, me ata që janë brenda institucioneve penitenciare për çështje që kanë lidhje me dhunën familje, ose me shërbimin e provës, që është patjetër edhe një nga partnerët tanë të tjerë të rëndësishëm. Sepse, të thash, gjithë psikologjia është për të ndihmuar viktimat. Në një vend si Shqipëria, ka një keq kuptim shumë të madh, do thoja unë,
Sepse shumica e njerëzve që unë takoj mendojnë që organizatat e grave janë organizata që i thonë viktimave dhunës që ke një problem me dhunën, ndau. Në fakt nuk është fare kjo psikologjia. Organizatat që punojnë vërtet drejt për së drejti me gratë e din shumë mirë realitetin, edhe e din që nuk është zgjidhje që ti thuash një gruaj të dhunuar që të dhunoj burrin, ndau. Në mënyrë absolute, sepse për shumë prej tyre, në fakt fillon një kalvar tjetër në momentin që ndahen. Përkundrazi, organizatat e grave mundohen që kur dhuna është vërtet e agravuar, edhe gruaja rrezikon jetën, edhe rrezikojnë fëmijët, edhe aty nuk ka asnjë lloj të ardhmë dhe asnjë rrugë shpëtimi, patjetër që diskutohet që zgjidhja e vetme më e mirë për të gjitha palët është që të divorcohen. Por në rastet kur dhuna është sporadike, ka pasur me mira arsye pse janë rritur zemërimet nga anat dy partnerëve, ti përpiqesh që të gjesh rrugë komunikimi, sepse nga ana tjetër në një vend si Shqipëria, që është absolutisht shumë i varfër dhe mbrojtja sociale ndaj viktimave të dhunës familje është në nivele absolutisht të fillestare, vetëm asistenca që ti jep është $35 në muaj. Çfarë mund bëjë një grua e dhunuar me $35 ndihmë, edhe në qoftë se kjo është një ndihmë që e merr, se ka shumë gra që as nuk e marrin këtë ndihmën e $35. Kështu që si ti thua është një gruaje që ndahu nga burri ndërkohë që ajo nuk ka punë, edhe me çfarë do t'i rrisi fëmijët e saj. Kështu që gjithë shërbimi pastaja që ti bën, duke u përpjekur që edhe këtyre burrave, ty japësh një shans tjetër, se ka njerëz që... Ka burra që kanë ndryshuar, në ka raste të tilla. Ka burra që kanë ndryshuar. Atëherë, po, sepse këto janë sjellja, domethënë, gjithë sjellja e dhunës në njerëz edhe një sjellje e mësuar, nuk është një sjellje që është e lindur. Ai bashkëshorti i dhunues ka parë prindrit e tij, ka parë babain që rrihte nënën, edhe pse fëmijë gjithmonë është me nënën, kur rritet, kjo është modeli dhe sjellja që ai ka mësuar gjatë fëmirisë. Edhe kjo është edhe mënyra se si trajton bashkëshorten e vet edhe pastaj fëmijët. Po unë mendoj që gjithmonë ka një shans të dytë për njerëzit, edhe nëse kjo terapia funksionon, edhe ka shumë raste që funksionon. Kjo çfarë terapie është? Janë seanca pa fund këshillimi që u bëhen këtyre burrave, është si një lloj menaxhimi i zemërimit, që ti është ajo gjëja që na thon prindrit, që përpara se të thuash një fjalë të keqe, numëro deri në 10, edhe kjo është edhe mënyra se si funksionon terapia. Mirë, bukur. Ndërkohë keni hapur edhe një dyqan si shoqat, mbaj mend. Nuk e di se si quhet. Dyqani quhet Women We Love. Gratë që ne duam. Që ne duam, një dyqan shumë i vogël, është një dyqan që njerëzit aty sjellin gjëra që ju janë mërzitur në shtëpi, po që janë në gjendje të mirë. Për shembull, ti ke një vazo në shtëpi që ke 10 vjet që e ke. Ajo vazoja është shumë e mirë, domethënë nuk ka asnjë lloj problemi edhe është simpatike, po të shmërzitur se ke 10 vjet që e shikon mbi tavolinën tënde. Kështu që ky është një vend që ne pranojmë të tilla dhuratash. Të cilat më pas shite. Veshje dhe pastaj këtyre u vjet një çmim që sigurisht është simbolik dhe të gjitha të ardhurat shkojnë në ndihmë të viktimave të dhunës në familje. Kështu që ky është dyqan shumë i mirë për çuar dhe unë jam përshtypur që ka shumë familje shqiptare. Po, madje kemi hapur dhe një faqe në Instagram, kështu që do t'i ftoja teleshikuesit tuaj që ta shohin një faqen në Instagram të Women We Love. Kështu quhet dyqani. Nëse kanë gjithmonë diçka për të çuar. Nëse kanë diçka për të çuar ose nëse kanë diçka për të bler, aty ka gjithmonë disa zgjedhje. Është një vend i përshtatshëm për të bërë diçka tjetër. Bukur Iris, unë të përgëzoj për gjitha këto që ti ke bërë ndër vite ndërkohë, për sa i përket këtyre angazhimeve sociale, po dalim tani tek një profil më privat. Pak pjesë roz njerë, flasim pak për stilin e Irisit. Ne kemi përgatitur një montazh me foto, do të sillim njëra pas tjetrës, në fakt. Si do ta përshkruaje ti stilin tënd të veshurit? Thash edhe një herë, ti bie në sy sepse tregon që kurohesh. Kurohesh, ruan stilin tënd gjithmonë. Si do komentoje, si do përshkruaje stilin tënd? Klasike, pjesërisht, me kalimin e moshës, pastaj ti përpiqesh kur je e re, do të dukesh më e madhe. Pak të mua kjo më ka ndodhur, besoj se të gjithve. Vetëm sa më e re ti je, aq më e madhe do të dukesh. Edhe kjo është mënyra se si ti vishesh në mënyrë klasike. Me kalimin e moshës, pastaj ti do të dukesh më e re. Edhe më duket sikur e ka ndryshuar pak trendin, jo sot. Sot janë prapë tek linjat e mia klasike. Po kanë filluar të vesh disa gjëra që janë pak më të veçanta, kanë ca stile dhe dizajne që janë pak më
më ndryshe nga ajo pjesa klasike edhe që ty të bën pak më të veçantë. Kështu që kam filluar të shkoj drejt kësaj linje. Që nuk është shumë e thjeshtë, do me thënë qofse më përpara ti dilje në përdyqane edhe blije shumë, tani për mua unë kam shumë të vështirë që të blej gjëra për veten. Duhet dalë disa herë që të mbushet mendja për të blerë një gjë. Të zgjedhësh, sepse sot duket sikur të gjithë tashmë kanë mundësi të kurojnë dhe të vishën mirë, kështu duhet një gjë shumë e veçantë, dhe ti kërkon po, dhe ti kërkon një gjë të veçantë që nuk e kanë të tjerë, kjo është ideja. Iris, raportin me moshën, me vitet që hikin, si e ke, do me thënë të trëmb ideja e moshës së tretë, të katërt madje, se e treta tashmë njeriu shumë aktive dhe shumë në formë dhe energjik. Unë nuk mendoj që... Plakja. Plakja nuk më trëmb fare. Edhe njoh shumë njerëz që janë plakur bukur. Edhe uroj shumë që të plaken bukur. Edhe çfarë kuptoj me këtë? Kuptoj që mikeshat mia që janë 60 e ca vjeçe, janë ende në punë, janë gra të mençura, kalojnë kohë në mënyrë shumë cilësore, jo vetëm duke lexuar, po edhe duke dhënë kontributin e tyre në për projekte, në për punëra të ndryshme. Nuk e mendoj ndonjëherë veten pension, kam idenë që nuk do dal asnjëherë në pension. Asnjëherë nuk i dihet jetës, po. Do të mund të dalësh nga universiteti, mund të shkëputesh prej andej, po do kesh gjithmonë aktivitete të tjera. Me gjëra të tjera. Unë jam njëri që jam mësuar të bëj 3-4 punë paralelisht. Po. Kështu që ndoshta plakja ime do jetë me 1 ose me 2 punë. Kështu e mendoj. Megjithatë asnjëherë nuk i dihet, për shembull tani jam në proces të kërkimit të një toke. Se them që kjo është një investim shumë i mirë edhe për pjesën e pleqërisë, që mos u thaj që do bësh një ferm, do mbjellësh. Jo ferm, jo, po ti të kesh një kopësht të vogël, nuk e kam aq të madhe ambicien për ferm, do ishte fantastike, po të mbjellësh. Njerëzit sot mbjellin domate dhe speca edhe në balkon, kështu që dhe në fakt ne kemi edhe domate dhe speca edhe në balkon, edhe kjo është pjesa tjetër që ne mendojmë që tani duhet të shkojmë çik më tutje dhe duhet për shembull të kemi një bord vogël që ti të mbjellësh gjëra që i gatuan vetë, edhe që janë pjesë e qefit edhe pjesë e heqjes së stresit. Për shembull, shumë vite më përpara, kur unë dhe Eno kërkonim që të blinim një apartament, një miku jon, që sot nuk jeton më, Sokoli, na tha që, po pse nuk kërkoni një shtëpi në fshat? Dhe unë i thash, po çfarë do bëjmë ne tani, dorim aty mes fshatarëve? Po tha, po s'ka ndonjë gjë të keqe, Irisi, përkundra, ku ka gjë më të bukur? Se sa ti të dalësh nga puna, mos takosh asnjë nga njerëzit që të rrethojnë në punë, edhe takosh atë fshatarin të thuash si e ke lopën, çfarë bën sot, çfarë ushqimi ju hodhe sot, të flasësh për gjëra që s'kan asnjë lidhje me punën tënde dhe që janë një terapi shumë e mirë për të hequr stresin. Në ato vite unë thoja, po ky s'mbush fare. Ç'më thot mua ky tani të shkoj unë të jetoj me fshatarëve. Në fakt tani kjo është gjëja që dua dhe them sa i mençur ka qenë Sokoli që më thoshte këtë gjë dhe duhet ta kisha bërë shumë vite më përpara kur tokat ishin të lira dhe nuk janë kaq shtrenjta sa janë sot. Janë rritur. Bëhet fjalë gjithmonë në periferi të Tiranës? Patjetër. Ka shumë njerëz që na thonë që po jo, se do rriten fëmijët, si do t'i çoni në për aktivitete etj, po unë them që fëmijët kanë jetën e tyre, ne kemi jetën tonë edhe... Po fëmijët ndërkohë janë rritur, nuk është janë të vegjël. Ndërkohë janë rritur. Sa të gjendet toka, sa të ndërtohet shtëpia aty, ata do kenë marrë shtëpi në qendër në Tiranë për vete, kështu që do kenë me siguri do kenë dalë të jetojnë më vete. Me siguri. Në atë moment. Mirë, me që jemi pikërisht tek familja dhe tek fëmijët, kemi një foto e cila na e shfaq të gjithë familjen e Irisit. Një familje shumë e bukur, me bashkëshortin, dhe dy fëmijët e tu Iris janë shumë të rritur. Janë të rritur shumë. Noa është tani më i gjatë se sa unë, është djali, është pothuajse një kokë mbi mua, është 13 vjeç e gjysmë, tani në janar bën 14. Kështu që është rritur. Eshli është 10 vjeç. Edhe është kështu si dashuria e familjes, është ëmbëlsira, edhe është jep dashuri, edhe është dhe vajzë, sigurisht. Kështu që na pëlqen shumë të udhtojmë bashkë. Kjo është një nga gjërat që bëjmë me një qef të jashtëzakonshëm, edhe që me fëmijët e kemi bërë hy që të vegjël fare, kur kanë qenë fare bebe. Është një kohë e mirë për të kaluar me njëri tjetrin, kohë cilësore le themi, edhe dedikuar tërësisht njëri tjetrit. Absolutisht, ndjenjat e fajit të mijat që ti përgjithsisht nuk shkon shumë herët në shtëpi, po edhe kur shkon në shtëpi ke gjithmonë një gjë për të punuar, pavarësisht se unë përpiqem që ta lë atë pjesën e punës derisa ata të flenë edhe pastaja të vazhdoj deri në mes natës me punët e mia, në mënyrë që ata të marrin kohën e dur, po
Pjesa e udhëtimeve është një nga pjesët pastaj më cilësore të jetës tonë, edhe bëjmë jashtëzakonisht shumë udhëtime. Se është vetëm një formë që ti e ndjen veten totalisht të përkushtuar ndaj tyre dhe s'ke asnjë gjë tjetër për të bërë. Po do me thënë, e ke pak të momentin e pengut, sepse kam vërë gjithmonë tek gratë në karrierë, gratë e suksesshme, të gjitha që kanë ardhur në studio, të gjitha e shprehin diçka të tillë. Absolutisht. Është pamundur të mos marrësh pak nga koha, se ndryshe e gjitha ajo kohë që i dedikohet punës sigurisht që do kaloj me familjen. Dita 12 orë, ja 24 orë ka nëse do shpenzonim çdo minutë. Do me thënë, merret kohë për familjes për t'ju dedikuar punës. Dhe kjo gjë të lë një peng të vogël apo jo? Në mënyrë absolute, po jo shumë kur kanë qenë fëmijët e vegjël. Edhe këtë ja u them të gjitha nënave të reja. Kur lindi Noa, ne sigurisht që në fillim fare kur unë isha shtatzan dhe mësova që isha shtatzan, thash, ua, çfarë të meri, se ne sapo jemi martuar edhe nuk patëm fare kohë që të shijonim këtë pjesën e çiftit të ri pa asnjë preokupim. Po kjo më zgjati si histori një javë. Edhe pastaj thash, no, kjo nuk është absolutisht asnjë lloj problemi dhe ne gjërat që do bënim të dy, do t'i bëjmë të tre tani. Edhe në mënyrë absolute unë them që e gjitha kjo është çështje si ta programosh ti trurin tënd, edhe gjithë ne kemi në dorë ta programojmë trurin ashtu siç duam. Dhe vërtet për ne ndodhi ashtu. Do me thënë, unë Noan e kam pasur në gjy 11 muaj. Noa ka udhëtuar me ne mesatarisht 2-3 herë në muaj. Aq shumë udhëtime kemi pasur në atë periudhë. Ishte një fëmijë absolutisht i qetë, i butë. Unë thoja që ky s'ka zgjidhje tjetër se shtriga e vetme në familje jam unë. Edhe vinte me ne gjithandej, nga nuk kemi shkuar, nga nuk kemi udhëtuar, kudo që ishe, ti ushqimin e kishe me vete. Në një bar, në një park, ti e ke provuar vetë. Unë e kam mbajtur edhe shumë gjatë mian, edhe kam bërë të njëjtën gjë, me udhëtime gjithmonë me vete. Do me thënë, në ditët e sotme kjo nuk është më fare një problem. Ka unë njoh shoqet mia që nuk lëvizin nga shtëpia, që mendojnë që çdo gjë duhet jetë aty, duhet jetë sterile, etj. Unë them që jo, fëmijës i bën shumë mirë sa më shumë ti jetë afër prindërve. S'ka rëndësi se ti ku shkon. Rëndësi ka që ti e merr gjithmonë me vete fëmijën, edhe kjo është shumë e rëndësishme. Kështu që ne fëmijët nuk jemi dar asnjëherë fizike është e rëndësishme, po. Nga vetja, kështu që kanë udhëtuar me ne gjithandej në vende nga më të largëtat. Edhe ju duket udhëtimi kështu një gjë super normale. Madje mbaj mend kur kemi shkuar. Duhet të konsiderohen, pra le të vi një këshill kjo për nënat e reja, që ndoshta janë duke pritur të lindin fëmijët e tyre. Ta presim me sa më shumë dashuri, gjithë gjërat do të bëjmë bashkë. Mos trëmben që është i vogël edhe ndoshta se përballon udhëtimi këtu apo ku ta marr me vete atje. Gjithmonë me vete sepse do të përshtatet edhe mëson. Absolutisht. Me Noan kemi shkuar ditën e tretë, unë kam qenë me operacion, kemi shkuar ditën e tretë, kemi shkuar në Durrës. Eshtën e kemi lindur në Amerikë, ditën e dytë kemi qenë në restorant kinez me gjithë koshin me eshtin me vete. Se ti mendojnë që thua, po s'ka asnjë lloj problemi, fëmijën ti e ke me vete. Çrëndsi ka dhe fëmia nuk arrin të kuptojë nëse është brenda ambienteve të shtëpisë apo është brenda ambienteve të një restoranti. Është me mamin, i ndjen erën e mamit edhe është ajo është e rëndësishme, shumë e bukur. Kemi një video interesante të këndshme të ndën bashkë me fëmijët duke kënduar në makinë. Bashorti im është nga Vlora, nga Vlora. Edhe në fakt kënga nuk është tamam, është me motive imariote, më duket. Po ne bëjmë darka familjare, babai i bashortit tim që sot nuk jeton më, një burr jashtëzakonisht i rrallë, i pëlqente shumë që të këndonte, edhe kështu që ata e morën këtë pjesën, edhe ne vinim ndonjëherë kur shkonim për në Vlorë, për shembull, vinim muzik labe në Vlorë, në makinë. Kështu që ata ishin mësuar ta dëgjonin këtë lloj muzike. Kur hiknim në përmet, vinim gjithmonë, me tani jemi përpjekur që dhe fëmijët jenë shumë të hapur ndaj gjitha këtyre zhanreve të muzikës. Ne të dyve na pëlqen shumë muzika, im shoh që aq më tepër se kam mbaruar për muzikë, kështu që
edhe i shkon edhe me traditën e tij të familjes. Kështu që mendoj që dhe fëmijët ndoshta nga ai e kanë trashëguar këtë pjesën e dashurisë për muzikën. Një kujtim shumë i bukur që e keni realizuar së bashku. Mirë, ne kemi përgatitur një insert, të cilin do ta sjellim në këtë momente, për ta plotësuar edhe më shumë bisedën tonë dhe profilin e Irisit si mama, sepse rrallë herët kemi parë. Kështu, është Irisi me djalin dhe me vajzën e vet në patinazh në akull. Është një nga sportet tuaja të preferuara që sot në Shqipëri për fat mirë ekzistojnë këto mundësira që patinazhi nuk bëhet më vetëm në dimër, por gjatë gjithë vitit mundesh. Ne do të shohim çfarë ka ndodhur në materialin që do të shfaqim në këto momente. Për pedagogen dhe gazetaren e njohur Iris Luarasi, pasditet janë momente që ajo i dedikon dy fëmijëve të saj. Sot i shohim të tre së bashku të drejtuar në vendin e preferuar të argëtimit të Nohas dhe Ashley Abigailit. 2? 3. Jo, 3. Mi marrë të lutem Sarada. Të lutem. Nuk më mban. Edhe do ngjej shumë qesharake. Mirë si çka vogël. 3? Të patinosh mbi akull është një sfidë e vështirë për Irisin, por sot ajo nuk mund të refuzojë këtë kërkesë fëmijëve. Se do më bënte mua Noa dhe Ashley që të janë patinazh dhe të bëhem humoristike? Sepse Noa... Sa do bëjmë fan me mua sot, është e sigur? Jemi gati tani? Hajde. Tani jemi gati. Do më ndani që kur dore tani? Irisi ka krijuar një marrëdhënie speciale me fëmijët, duke qenë gjithmonë pranë tyre në dëshirat dhe pasionet. Të plaka! Jo, nuk e bëj dot, baby. Nuk e bëj dot. I think... Pinguini sot ishte absolutisht gjë më e dashur, sigurisht sa kalamaj. Po, kisha besim të plot nga pinguini sot edhe pa të s'mund bëja asnjë. Marrëdhënia që kam me fëmijët është pa diskutim marrëdhënia e një nëne me fëmijët, po është edhe një marrëdhënie shumë shoqërore. Ti pa diskutim bëhesh edhe vetë fëmijë dhe unë mendoj që kjo është e bukura e gjithë marrëdhënies, sepse në qoftë se vazhdon edhe je me atë ndjesinë që ti je i rrituri dhe ti vë pikat lij, nuk funksionon. Ka shumë raste që, për shembull, ata më kritikojnë për shembull për anglishtën, se nga që anglishtja e tyre është e shkëlqyer. Ashley Abigail është e vogla e familjes, një zonjushe vërtet, e cila nuk nguron të na rrëfejë për marrëdhënien me mami Irisin. Mamim është shumë e sjellshme dhe shumë e mirë. Dëshirat më plotësohen shumicën e rasteve, sepse janë ca dëshira domethënë që nuk mund të plotësohen në moment. Gjithashtu, mami është shoqja ime më e ngushtë, është shoqja që një njeri mund të ketë që mund të mbështetet dhe që mamaja mund ta suportojë më shumë. Po me mamin ndaj sekrete, ndaj gjëra që më shqetësojnë ose gjëra që mund të dua të bëj. Po, nuk e di, do të thënë kisha ndonjëherë në mendje për të bërë gazetare si mamim, por në fakt unë kam disa profesionet të tjera që doja të isha. Ndërsa Noha është një djalosh shumë i dashur dhe si më i madhi është ai që kujdeset për motrën. Unë dua shumë motrën time, e sotime. Dhe unë ndihmoj atë çdo ditë, mami është shumë e mirë. Edhe kur ka shumë punë, bën kohë për ne. Dua të ndjehemi shumë të lumtur me ta dhe e duam aq më shumë. Ja, mami. Një pasdite plot argëtim, buzëqeshje dhe shumë harmoni për Iris Luarasin për dashuritë e saj më të mëdha. Dashuri. Ju pafshim. Ciao. Ciao. Tani ai dikim se ngrim. Sa bukur, marrëdhënie shumë e bukur e juaja, edhe një treshje shumë e bukur duke u argëtuar së bashku, apo jo? Ishte eksperiencë fantastike, që
E shijova e pa fund, në fakt, me shumë frikë, duhet ta pranoj këtë gjë, se ty të duke vetja sikur nga moment aty do shkisi edhe do bie me këmbë përpjet. Pa, i pinguini kam Po, përshtypjen që pinguini ishte mik i mirë, kështu që ja vlente që ta bëj edhe një herë tjetër këtë eksperiencë për asaj më mbrapa, po sigurisht pa kamera. Okej, mirë, ne do ndërpresim pak bisedën këtu me Irisin, do të kemi një shkëputje publicitare, do të rikthehemi sërish shumë shpejt. Mirë, jemi kthyer pas publicitetit për të vazhduar bisedën me Iris Luarasin. Fëmijëria jote Iris vet, si ka qenë? Unë them që ka qenë një fëmijëri shumë e bukur. Absolutisht si fëmijëria e gjithë shokëve dhe shoqeve të mia, me mungesat e asaj kohe, po ka qenë një fëmijëri jashtëzakonshme. E mbaj mend shumë mirë që një nga gjërat e rëndësishme për mua ka qenë leximi. Madje për të vërtetës në shtëpi shqetësoheshin shumë kur unë do shkoja në tualet, se gjithmonë shkoja me libër. Edhe rija një orë atje, kështu që bllokoja tualetën, dhe atëherë kisha vetëm një tualet. Ndërkohë jemi duke të parë ty Iris të vogël, apo jo? Kështu që kam pasur fat që Sa i bjet kesh qenë në këtë? aty më duket se kam qenë 1 vjeç e gjysmë. 1 vjeç e gjysmë. Kam pasur një fat që halla ime e madhe, për atë periudhë ka qenë beqare, edhe kështu që ajo merrej jashtëzakonisht shumë me mua. Nusja dajes time ishte roba qepse, kështu që gjithmonë gjërat e kam pasur të qepura më vete, jo kështu nga këto gjërat që ishin në dyqane. Me kpucë të bëra me porosi, atëherë që ishte një gjë prapë e veçantë, dhe e kam shijuar shumë të pjesën e fëmijërisë. Po. Në shtëpi kanë qenë njerëz gjithmonë që edhe vazhdojmë sot e kësaj dite që në festa mblidhemi, edhe njerëzit këndojnë, edhe argëtohen, për ditëlindje, gjithmonë gjejmë një sebeb për t'u mbledhur edhe për të gëzuar. Gjithmonë me dhurata për Çfarë do doje ti që të kishin pasur edhe fëmijët e tu gjatë fëmijërisë, diçka që ti ke pasur dhe ata se kanë mend? Këtë pjesën e vërtet të fëmijërisë. Domethënë, unë përpiqem shumë që ata ta gëzojnë fëmijërinë edhe të mos jenë të futur vetëm në këtë botën elektronike, që për fat keq është një sfidë e jashtëzakonshme e të gjithë prindërve. Domethënë, nuk ka, them unë, prind që nuk e ka këtë sfidën e madhe të luftës që ka me botën elektronike, se nuk ka fëmijë që nuk do dojë të rri sa më shumë kohë që t'jetë e mundur. Pra në iPadit apo iPodit të vetë, kompjuterit apo lojrave të tjera elektronike, është një sfidë jashtëzakonisht shumë e madhe. Dhe kjo ndonjëherë më bën që të mendoj që ne kemi kaluar një fëmijëri shumë të bukur, se nuk e kemi kaluar fëmijërinë në mënyrë virtuale, siç përpiqen që ta kalojnë fëmijët sot. Për këtë arsye them që kjo është një nga gjërat që mendoj që i mungon fëmijëve, pavarësisht se për shembull me bi vazhdon se varet edhe me natyrë. Noa nuk është natyrë shumë sociale, kurse Eshli është natyrë jashtëzakonisht shumë sociale. Eshli del dhe luan me fëmijët poshtë pallatit. Po ndërkohë edhe ti e shikon, edhe kur luan me fëmijët poshtë pallatit, teknologjia është pra pjesë e lojrave të tyre. Se cila prej vajzave ka një telefon në dorë, janë në një rrjet social, edhe kjo gjëja mua më bezdisa dhe më shqetëson pafund, dhe mendoj që nuk e bën fëmijërinë e tyre aq të bukur sa çka qenë në fëmijëria jonë. Mund ta kem gabim ndoshta, dhe kjo mund të jetë pjesa që ata shijojnë dhe do jetë Mua me thënë të drejtën e ardhmë, një kjo ardhmë e këtyre fëmijëve më thonë të drejtë më shqetëson, nuk e di se si do jenë. Eksakt, do me thënë, unë në fakt jam e shqetësuar pak për këtë, se ti dëgjon dhe historira që kushëriri dhe kushërira që janë njëri në Amerikë dhe tjetri në Shqipëri, takohen më në fundin në Shqipëri dhe njëri është në divanin këtu dhe tjetri është në divanin atje dhe flasim njëri tjetri me WhatsApp. Kjo gjëja pastaj e them që është absolutisht e egzageruar, edhe që e ka humbur sensin e njerëzillikut, edhe mendoj që pastaj edhe prindrit kanë një rol për sensin e kontrollit, besoj unë ndaj këtij fenomeni dhe jemi bërë tërësisht, jemi kthyer në viktima, më duket mua tërësisht tashmë të drejtuar nga një forcë tjetër. Në mënyrë absolute, edhe ndonjëherë e gjej edhe veten fajtorë, sepse për shembull ti e shikon që edhe ajo që ty të ndodh në shtëpi kur je i rritur, pavarësisht se këtë gjë ja kritikon fëmijëve, është e njëjta gjë që bën, do me thënë ti shkon në shtëpi, në momentin që ke për të punuar do marrësh prapë laptopin ose do kesh afër celularin. Është një gjë e shëmtuar edhe them që me pak durim duhet të fillojmë nga vetja njëherë dhe pastaj t'ia kërkojmë edhe fëmijëve. Po është sfidë shumë e vështirë. Po sfidë shumë e vështirë dhe kjo është një temë shumë e gjerë e gjatë dhe askush nuk e di fundin në fakt, sepse të gjithë themi që ndoshta është një rrezik i madh, po se çfarë do të ndodh ende nuk e parashikojmë dot. Mirë,
Ndrojmë temë dhe dalim tek e përmendëm pak a shumë historinë tënde me bashkëshortin në momente të ndryshme të rrëfimit, që jeni njohur në radio, keni drejtuar së bashku një emision mëngjesi, program mëngjesi, ai gjithashtu gazetar në profesion, këndon, ka aftësi për të kënduar, është nga Vlora. I bie kitarës. Pra tham shumë gjëra, po në fakt si ka qenë ai momenti i fillimit të dashurisë mes jush? Ne kemi qenë shok për shumë vjetë. Bënim emisionet bashk, përveç emisionit mëngjesit, filluan pasaj të bënim emisionin e paradites, bëm të emisionin special që na u desh një vit të tërë për të punuar për 6 programe, sepse ka qenë një emision investigativ. Pastaja, unë them që gjërat vinë dal nga dal, duke u rritur. Duke punuar lindi. Duke punuar lindi dashuria mes nesh, edhe në fakt kam qenë unë njeriu që... Ke qënë ti që ke nërman hapin e para. Po. Shibra, duar trokitje për rrisë i meriton. I meriton. Na e tregu pak të moment. Nuk di të dash. Si e ke shprehur ti e para? Tani kjo është një gjë që është shumë intime. Ai sa mundesh. Po unë për shembull e kisha shumë të qartë që Eno nuk do ta shkelte kurrë atë hapin, nuk do ta merrte kurrë këtë sinisëm, sepse e kishte shumë të rëndësishme pjesën e miqësisë dhe të shoqërisë. Edhe mendonte që kur njerëzit janë miq të mirë edhe shok të mirë, po e bëre këtë hapin dhe nëse nuk funksionon, ti nuk thehesh dot më ke miqësia e mirë. Kurse unë gjithmonë kam qenë natyrë më pragmatiste dhe më fleksibël të thoja, po pse? Si në përgjithësi gratë, në përgjithësi. Po pse? Domethënë, unë mendoj që ky është njeriu që më pëlqen shumë edhe unë e dua shumë edhe unë duhet ta bëj këtë gjë, nuk e bën Ena, po do ta bëj unë edhe e kam për unë. Dhe funksionoi. Funksionoi, sa mirë që e bëre, sepse sot janë një familje e lumtur, e plotësuar shumë bukur edhe me 2 fëmijë të mrekullueshëm. Mirë, ndërkohë sa vite keni martuar bashkë? Ne martuar kemi 14 vjetë. 14 vite. Por bashkë kemi qenë 10 vjetë përpara se të martojmë. Kështu që unë i bie si më duket sikur jam tërë jetën me Enën. Kemi 24 vjetë që njemi bashkë, sepse 5 vjetë në fillim kemi qenë miq edhe shok, dhe pastaj ishim 5 vjetë të dashuruar me njëri tjetrin, pastaj të fejuar. Eno në fakt ka hapur radion e parë në private në Tiranë, që është Radio Ime. Pse Eno e ka bërë Radio Ime? Në vitin 97, tamam në trazirat e Marsit të 97-ës, në kohën që Tirana ishte në luftë, Eno filloi të transmetonte sinjalin e parë të Radio Ime, edhe mbaj mend që atëherë është treguar jashtëzakonisht shumë inteligjent se vendosi frekuencën mes BBC-së dhe Zërit Amerikës, që ishin dy më të kërkuarat në atë kohë, veçanërisht seksionet shqip që dëgjoheshin, dëgjohej edhe seksioni shqip i BBC-së edhe seksioni shqip i Zërit Amerikës. Edhe ishte një mënyrë shumë inteligjente, në fakt që përdori, sepse njerëzit duke kaluar nga një stacion tek tjetri, dëgjonin dhe një stacion tjetër që kishte dalë në mes edhe që transmetonte shqip. Dhe mbaj mend madje edhe ke kafja që ne pinim, kafe, buz, lanës kanë qenë ato kafet e vogla, kioskat. Një 2 prej atyre njerëzve aty thonin, po si që është një radio që na del këtu në mes, ne nuk flisnim se ishte periudha e luftës, edhe ti isha akoma i tmerruar që thoje prit se nuk e dim se si do dali kjo iniciativë. Po, radio funksionon ende, Eno merret ende me Radio Ime. Edhe është dashuria e jetës së tij, është edhe sigurisht edhe dashuria e madhe e imja. Ajo filloi si një radio shumë e vogël, filloi në balkon. Edhe në fakt për njerëzit që fuptojnë nga radioja e din që ti mund të bësh radio kudo që të jetë, se nuk ka fare asnjë rëndësie vendi se ku ti e instalon radion, për sa kohë që sinjali është i mirë, edhe njerëzit argëtohen me këtë radio, nuk ka fare rëndësi. Sigurisht që tani nuk është më në ambientet e balkonit ku e filloi, edhe është në ambiente më të mira, po radio është dashuria e jetës tonë, kështu që ne vazhdojmë, investojmë tek pjesa e radios. Edhe ti vetë përfshihesh në radio? Jo gjithmonë, për hir të vërtetës, edhe më vjen keq se kjo është një nga gjërat që më mungon, sepse radio është një element dhe një dashuri e madhe e jetës, veçanërisht për ata që e kanë filluar me gazetarinë e radios, e din shumë mirë që edhe pse kur ti shkon televizion, edhe kur bëhesh një gazetar i mirë, radio është diçka tjetër. Në radio ti mund të shkosh me bizhama, mund të shkosh pas një lloj make-upi, mund ngresh këmbët përpjet me tavolin, edhe të bësh një program absolutisht shumë interesant. Mjafton që të kesh dëshirën e madhe për ta bërë këtë gjë, edhe të hysh në atë lloj bashkëbisedimi me dëgjuesin edhe në mendjen e dëgjuesit.
Bukur, po kjo do thotë që ndoshta një të ardhme mund të shohim, të ridëgjojmë le themi në radio, apo jo? Me siguri se pa asnjë lloj diskutimi është një nga dashuritë e mëdha tjetës time. Mirë, ndërkohë Enot ka mbështetur pa diskutim në gjithë rrugtimin tënd të këtyre viteve, në punën tënde. E pa diskutueshme. Do të thënë unë absolutisht që një pjesë të mirë të gjërave nuk do të kisha mundur t'i bëja, nëse nuk do të kisha pasur bashkëshorte Enon, do kisha pas dikë tjetër. Sepse jo vetëm për shkak të mbështetjes, po edhe për shkak të asaj që ndodh realisht në shtëpi. Ne na pëlqen të dyve të gatuajmë, po pa diskutim që unë jam absolutisht një ndihmëse e mirëfillt në momentin kur Eno gatuan. Dhe Eno gatuan në mënyrë përditshme. Ne na pëlqen shumë të bëjmë festa në shtëpi edhe ftojmë shumë njerëz etj, po ai gjithmonë në shefi edhe njerëzit i lë gjithmonë pagoj edhe të tërë thonë që ua, me sa fat je i ris që jo vetëm gatuan, po gatuan në mënyrë të shkëlqyer. Kjo është shpikës edhe i pëlqen që të gjithmonë të jetë sa më shumë kreativ. Është fat vërtet. Edhe mendoj që i kapën çdo këto gishtat kështu edhe të bëjnë një gjë kështu që mos Iris, e dashur, kjo ishte ka qenë një bisedë shumë e këndshme. Gjitha kjo sot dëgjuam gjëra shumë interesante rreth teje, rreth jetës tënde, po dua ta mbyllim me një mesazh. Jo vetëm që është edhe i shkon një bisede të mirë patjetër, po edhe për sa i përket lidhur me profilin tënd, që ti je dedikuar gjithmonë grave në nevojë, atyre të dhunuara, burrave gjithashtu, si pjesë e familjes. Çfarë do t'i thoje sot atyre që janë duke na dëgjuar, grave dhe vajzave, të cilat ndoshta duan t'i bëjnë të gjitha, siç ti ke bërë, karrierën, të jenë të zonja, të bëjnë disa punë njëkohësisht, të angazhuara gjithandej, të kenë një profil me integritet publik, të jenë bashkëshorte dhe nëna të mira. Si i dilet, cili është sekreti, cila do t'ishe këshilla nga ne? Nuk është e lehtë, unë mendoj që jeta është një luftë. Nuk mendoj se ka njerëz që e gjejnë të shtruar. Ose ka njerëz që e gjejnë të shtruar, po këta janë shumë pak në krahasim me numrin e madh të njerëzve që ju duhet vërtet luftojnë në përditshmërinë e tyre edhe për të jetuar. Po mendoj që e gjitha ka lidhje me mënyrën se si ti vetë nga brenda i shikon gjërat, edhe e gjitha ka lidhje me pjesën që si e fokuson ti mendjen tënde, edhe çfarë i thua ti vetes. Se kur të dalin probleme, nuk ka njerëz që nuk tronditen edhe nuk shokohen në rastet caktuara kur ngjarjet janë akoma dhe më të rënda. Unë them që gjithmonë njeriu duhet ta marrë me ngadalë, edhe të marrë një çik frym thellë, edhe kjo është një nga gjërat që unë e bëj, edhe them që merrem me ngadalë Iris se do kaloj edhe kjo gjëja. Edhe kur ti fillon dhe përpiqesh që ti ta mbushësh veten me pozitivitet, një pjesë e kësaj gjëje vërtet të kthehet në pozitivitet në jetë. Që të rrisësh një fëmijë edhe që të kesh një bashkëshort që të kupton, duhet t'ia japësh ti të gjitha arsyet që ai ta bëj këtë. Në qoftë se një çift mendon edhe i merr për granted që ky është këtu, është bashkëshorti edhe unë vazhdoj punët e mia dhe ti nuk e kuron marrëdhënien edhe nuk jep dashuri aty brenda edhe nuk tregon kujdes për fëmijët edhe për bashkëshortin. Problemet janë të pashmangshme. Kjo sigurisht që pastaj ja krijon më mbrapa gjithmonë vetëm probleme. Pra unë them që nuk është një gjë që ti e sigurove në një moment caktuar dhe kjo është një gjë që ngelet aty. Mendoj që marrëdhënia me njerëzit është një marrëdhënie që do kuruar në mënyrë të vazhdueshme. Dhe kjo s'ka lidhje vetëm me familjen tënde të ngushtë, po ka lidhje pastaj me prindrit, me motrën, me vllajin. Unë them që një njeri që do e gjen gjithmonë kohën edhe për të qenë afër njerëzve që do, edhe për të thënë ca fjalë të mira atëherë kur duhet, edhe për të ndihmuar njerëzit, nuk ka problem që nuk ka përcehet nëse ti ke brenda një lloj pozitiviteti dhe energjie të mirë për t'i kaluar gjërat. Iris, falenderoj shumë për ju shkandave sot me ne, për gjitha mesazhet e bukura. Edhe unë i falenderoj shumë. Është një kënaqësi gjithmonë që ti jesh në këtë studio, edhe për të vërtetës, Rudine. Ndonjëherë marr më shumë komplimenta kur jam ke programi jot, sa ke programet e rëndësishme politike, dhe shoh njerëzit e duan shumë të lloj. Tregon që të ndjekin shumë edhe të ndjekin me shumë vëmendje. Të falenderoj shumë. Jo të ndjekin ty, jo mua. Të falenderoj dashur, ishte kënaqësi që të pata, ne kemi publicitet, takojmë pas pak.